Rana Hedhun, një plazhë egzotik mes Shëngjinit dhe Velipojës, prej vitesh vazhdon të të rejqve me njëne turistëve nga të gjitha trojët shqiptare dhe diaspora. Bashka dhe tari Coli nga klina Kosovës, pas 30 vite punë në Zvicër, ka investuar në ndërtimin e këti objekti hotelier pikrisht pran plazhit, mahnitës dhe më të veçantë në bregdetin shqiptar si që është Rana e Hedhun. Shëngjini ka veçantin ma brilant të detit Adriatik. Oshtë është një ndër plajat më të mirë detit Adriatik. Po, gëzën një përmjë natyrore të mahnice, është kurative, pishat, jodi, ka shumë shka. Në këto ditë pandemie, pas heqje se masave shtërnguese, vjetëre një interesim i shtuar i pushuzve nga Kosova për të kaluar pushimet të këplajsh i rana hedhun, ndërko që vjetëre një mobilizim i qendrës hoteliere Albani për të ofruar një shërbim sa me cilësor. Ne këtë vit startojme edhe me restorantit, në dhe mujmë komplet një aranjman dhejtuar me, me ofru. Shërbim me ushime bio të prej fermës të fshatet, për që si ushime egzotike, ushime moderne, po dhe tradicionale. Jemi komod, jemi si shtëpin tonë, por aje që të bënë pastaj ta them kështu kushtimisht të flutërosh, është kur i frekuenton plashët, dhe është shumë e mirë sepse ka shumë hapsirë. Falë punës profesionalet të kryshtëcolit dhe stafit të ti të specializuar, në mjediset e kësaj qendre turistike mund të shihen emrat të njohur nga Kosova, por dhe personalitetet të kulturës dhe arthit nga Leja, Shkodra dhe qytetet e tjera. Dje mira hatë, dete o shumë i mirë, vendet janë shumë të mira, mi këpërit jashtë e jashtë zakonë shmemë. Ka atë koha që adetarit mi dëshmohet me investim, me ekonomi, me, me këto gjona, edhe ja vlenë. Shembulin e kristësolit do duhet të ndjekin edhe investitor të tjerë. Bregdeti Shqiptar para qëtë një mundësi jo thjesht vetëm për të pushuar, por edhe për të zhvilluar turizmin bregdetar.